Doli në konferencë për shtyp duke shpjeguar gjithçka, nga kalimi në opozit i Frontit Evropian, largimi nga sala e kuvendit e deri te akuzat për koalicionin politik rival vlen. Është rënduar thellë marrëveshja e Ohrit. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti kritikoi ashpër partitë politike shqiptare që do të jenë pjesë e qeverisë së ardhshme të Maqedonisë së Veriut, duke nënvizuar se po tradhtojnë kauzën e stabilitetit dhe integrimit. Ai tha se partia që do të qeverisë Shkupin VMRO DPMNE ka bërë vazhdimisht fushat kundër shqiptarëve, Europës dhe Amerikës. Mos harroni se tërë fushatën e ka bërë VMRO-ja për 8 vite luftë kundër shqiptarëve dhe kjo s'mund ta anashkalohet. Sepse ka qëndrime naziste e naciste, merdhe edhe deklarata tjera që a janë bërë. Kundër Amerikës, kundër Evropës, kundër NATO-s, kundër marveshjeve për qësit mirë. Atëherë, pasi qenë ka kështu, do i shohim gjara se si do shkojmë atë tjetë. Ne jemi në mbrojtje të legitimitetit. Dhe zbëfare nuk tërhiqemi dhe qërpikus në dridhës. Ali Ahmeti u zotua të mbron të marveshin e Ohrit që garanton bashkëtesën e shqiptarve me etnit të tjera, ndërsa konfirmoj se nuk e bezdis fakti që do të kaloj në opozit. Kreu i BDI-s shpjegoj se Fronti Evropian nuk do të bojkotoj punën parlamentare, si që bëri me votimin për kryetarin shqiptar të kuvendit Afrim Gashi nga Vlen, por po punon për një agent, si që tha i, për të ruajtur legitimitetin. Fare, s'na dridhët qërpiku dhe shqetësimi jo nështë, përse ne, si shqiptarë të ndodhemi në situatë, që të braktisim legitimitetin për ambicje grupore apo personale. Mes tjera, sa i tha se Fronti Evropian si grupim politik shqiptar bëri një arritje historike në Maqedoninë të Veriut duke dalë forcë dytë në këto zgjedhje parlamentare.